Miss Universe Albania 2021 që do të ketë nderin, privilegjin, krenarinë e madhe të përfaqësojë Shqipërinë në finalen e Miss Universe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ejani me mua, se këto janë të bukurat kur nuk i provoni gjërat, se nuk e dinim kush do të dilte. Këtu i lutem. Faleminderit, faleminderit. Përballë njëra tjetrës si të Se kemi momente televizive që do bëjmë spektakël, hajde se po bëjmë spektakël. Hajde këtë. Do kërcejmë? Shumë. Që e bëjnë jashtë shtetit, që do bëjmë dhe ne, oke? Keni emocione? Unë s'kam më, se e di kush fiton tani. Është e madhe. Okej. Miss Universe Albania 2021. E vetmja që do të vendosë në kokë kurorën më të rëndësishme të bukurisë dhe do të përfaqësojë Shqipërinë në finalen e madhe përpara të gjithë botës është Ina Dajçi! Ina Dajçi është fituese e kësaj mbrëmje të gjatë, të bukur, plot me emocione dhe është ajo që do të përfaqësojë Shqipërinë në kompeticionin më të rëndësishëm ndërkombëtar të bukurisë, që do të përsipër një peshë shumë të madhe mbi shpatulla për të çuar fluturimin e shqiponjave në sy të të gjithë botës. Bravo, bravo Ina!